Përshëndetje shikues të nderuar, në kuadrë të emisionit Forumi Rinor, sonte do të debatojmë për perspektivën e studentëve, për mënyrën se si ata të përfitojnë bursë, ku duhet të drejtohen dhe cilat janë vështirësit me të cilat hasen gjatë përfitimit të një burse. Për të diskutuar për këto dhe çështje të tjera, sonte të ftuar në studio kam zëvendës Ministrin e Arsimit, zotin Safet Neziri. Mirëmbrëma dhe mirë se na erdhat. Mirëmbrëma, mirë se gjithë. Përfaqësuesin e Fondacionit Renova, zotin Beqir Mehmeti, mirëmbrëma dhe mirë se na erdhët. Mirëmbrëma, mirë se vjen. Dhe përfaqësuesin e Fondacionit Dauti, zotin Sokol Zeqiri, mirëmbrëma dhe mirë se na erdhët. Pjesë e debatit të sotëm do të jenë edhe studentët tjerë, të cilët me qëndrimet dhe opinionet e tyre do të na e pasurojnë këtë debat. Fillimisht ju faleminderit që pranuat ftesën. Shpresoj se do të kemi një debat të frytshëm. Para së gjithash për studentët, por pse jo edhe për opinionin e gjerë. Zotin Neziri, fillimisht filloj me ju. Do me thënë, sa Ministria Arsimit dhe Shkencës ka punuar në kontinuitet për ngritjen e vetëdijes së brezave të rritë për të arsimuar? Pikëspari, një faleminderit për ftesën që më bëtë. Lejoni që në emër të ministrisë dhe në emër tim personal, ti përshëndes studentët dhe nxënësit që i kemi këtu në studion tuaj, gjithashtu dhe dy profesorë të dy kompanive të cilët kanë dhënë jashtëzakonisht një kontribut të madh në drejtim të avancimit them edhe motivimit të nxënësve dhe studentëve nëpërmjet të dhënies së bursave, të cilët edhe unë personalisht dhe si ministri e përshëndesim një akt të tillë dhe i dyshojmë që punë të mbarë dhe më tutje të vazhdojmë me këtë kontinuitet. Ministria e Arsimit dhe Shkencës Republikës së Maqedonisë mundohet, domethënë me vitet e tëra, të stimulon, të motivon studentët me projekte me format ndryshme për të avancue dhe në drejtim për të krijuar mundësi për cilësi dhe kualitet në procesin edukativ arsimor për nxënësit, por ashtu edhe për procesin e studimit të studentëve pranë fakulteteve dhe universiteteve publike, po edhe ato private në Republikën e Maqedonisë. Ne kemi shumë projekte të tilla, të cilat komunikimi ynë, do të thonë si Ministri i Arsimit dhe Shkencës, bëhet kryekput me komunikim apo kontakte drejtpërdrejtë me udhëhesin e institucioneve të larta arsimore dhe shkencore, respektivisht fakulteteve dhe universiteteve, të cilët e bëjmë atë linkun, respektivisht i njoftojmë me projekte të ndryshme, të cilët u ndihmojmë mënyra dhe forma të ndryshme, por gjithashtu konform autonomisë universiteteve dhe rektoratet e tyre normalisht që bëjnë kontakte me institucione të ndryshme ndërkombëtare, para si gjithashtu evropiane, me universitetet evropiane, por edhe universitetet jashtë kontinentit të Evropës, të cilët bëjnë këmbimin e studentëve, këmbimin e përvojave, dërgimin e studentëve nëpër seminare ose specializime të ndryshme, por gjithashtu dhe kuadrin e tyre arsimor, do më thapi fondeve të tyre, ata i dërgojnë atje. Por normalisht i kjo shkon nëpërmjet atij linku të Ministrisë Arsimit dhe Shkencës së Republikës së Maqedonisë dhe mundohemi gjithsesi që ne të jemi gjithnjë pranë tyre, jo vetëm pranë universitetit, mos më keq kuptojnë domethënë shkollat e mesme, por gjithashtu neve jemi me projekte të ndryshme të cilat ndihmojmë edhe arsimimin e mesëm në drejtim të jo vetëm ndihmesës së nxënësve, por ndihmesës edhe kuadrit arsimor respektivisht udhëheqësive të këtyre shkollave. Zoti Beqiri, fondacioni juaj është themeluar vitin 2005. Cilat janë qëllimet dhe synimet e këtij fondacioni, sigurisht në mbështetjen e studentëve apo nxënësve? Pikë së pari, Flutra, ju përshëndes dhe ju falenderoj për organizimin e këtij programi. Njëkohësisht e përshëndes edhe redaksinë e MTV-s në gjuhën shqipe që ndajtën kohë që ne të shpalosim, domethënë, mendimet, qëllimet, pse ne orientuam për këtë drejtim. Gjithashtu edhe në emër të Fondacionit Renova e përshëndes edhe zëvendës ministrin zotëri Safet Nezirin, i cili ka ndarë kohë që të marrë pjesë bashkë me neve në këtë program. Që qëllimet e kompanisë Renova, konkretisht apo misioni i Fondacionit Renova, ishte ajo që ne të dalim në krah të gjeneratave të reja, cilët janë, mund të themi, edhe boshti korizor i shoqërisë tonë. Dihet se çdo kompani apo çdo firmë, qoftë ajo e vogël apo e madhe, ajo nuk ka lindë me një herë e madhe, po njëkohësisht në fillim ka qenë e vogël, po është zhvilluar gradualisht me kohën. Edhe ne si kompani, do të thënë, në fillim kemi qenë, do të thënë, 96-ën, do të thënë, si një kompani shumë e vogël, po në vitin 2003, 2004, 2005, do të thënë, filluam të zhvillohet biznesi. Ky biznes
u zhvillua kuptohet duke qenë mirënjohës ndaj popullatës që ne jetojmë. Sikur ne të kishim investuar në përvende në përshkret të tjerë ku nuk ka njerëz, padyshim se nuk do të ishim këtë situatë që gjendemi tash. Pasi që ne u zhvilluam nëpërmjet në përkrahje të kësaj popullate, duke i bënë biznes me këtë popullat, e pam të arsyeshme që ne të vakthejmë me një të mirë kësaj popullate. Po pse bash u orientuam që ne të investojmë tek studentët, tek gjenerata e re, u drejtuam në këtë drejtim pasi që në kohët e fundit veçma filloi të zbehet dëshira për studime, filloi të zbehet tek gjenerata e reja, domethënë vullneti për të ndjek arsimimin, ku na kujtohesht në kohët e më hershme, çdo nën që e riste një fëmijë, pa dyshim se e kur e vinte në gjumë, e këndonte dhe i thoshte që të bëhesh mësues, të bëhesh me shkollë, të bëhesh i arsimuar, po në kohën e fundit veç fillum më të ndëgjëm fjalë tjera. Dhe me thënë, gjënë të cilën ne kemi bëhe dhe një anketim në vitin 2005, në atë moment, në atë kohë kur e hapëm fondacionin, i patëm pyet gjithë aplikantët, ose shkurtën ata të cilët e fitun bursën nga Fondacioni Renova, çfarë planifikoni që ju në të ardhmen të bani. Mbas statistikës që ne e bëm, ishte mbi 80% planifikonin të dalën jashtë, sepse të ardhmen e tyre, ata e shifshin jashtë. Por me kalimin e kohës, kur shohëm se tash studentët kanë një përkrahje nga ministria, kanë përkrahje nga fondacionet e ndryshme, kanë përkrahje nga shoqatat e ndryshme të cilët funksionojnë, në kuadër të shtetit tonë, pa dyshim se anketën cilën e kemi pat në vitin 2012 me bursistët tanë, shohëm një ndryshim të mentalitetit apo ideologjisë të tyre. Se cili për tyre me ndonë thëtë shpresoj që punsohem, pasi diplomoj të punsohem vendlindje. Pra, ishin shumë faktor që ne pra u vendosëm ose u përcaktuam që të investojmë në të ardhmen e kësaj shoqërie. Fondacioni Dauti është themeluar 2 vite më parë, do me thëmë për këto 2 vite, sa keni arrit që të stimuloni nxënësit dhe studentët për mes dhënjës të bursave? Fillimisht ju përgëzoj për emisionin, dyshore punë barë, mëndaj që kjo është një emision që ju është dashtë shoqërisë tonë, pikërisht dhe të rinjve. Është e vërtetë që ne funksionojmë në sektorin civil që 2 vite me radhë. Ideja e themelimit të këtij fondacioni ka qenë që themeluesit e kanë pasur të arsyeshme për të ndjekë trendet botërore, trendet ndërkombëtare, për shkak se jemi një shoqëri e cila kemi tendenca për të integruar në sistemin ndërkombëtar. Ka qenë që edukimi formal i të rinjve nuk është i bollshëm që ata të ngriten dhe të kanalizojmë njohuritë të tyre dhe kapacitetet të tyre, kështu që nëpërmjet fondacionit Dauti me mundu dhe mundohemi dhe kemi programat dhe misionin ton mundohemi që të realizojmë nëpërmjet përkraje stimulimit të formave të edukimit jo formal. Këto 2 vite ne si fondacion kemi arritë të realizojmë disa projekte dhe shumë aktivitetet ndryshme cilat kanë qenë kryesisht për të rinjt, nxënësit shkollave të mesme dhe studentët nga gjithë shteti i Republikës Maqedonisë. Nga projekte kryesor ka qenë projekti bursave, që kemi ndohë, kjo është viti i dytë që ndajmë bursa për nxënës dhe student, kemi pas ligjerata, trajnime, seminare, ndimese në specializime dhe shumë aktivitetet ndryshme. Mendojmë se si çdo institucion i cili tenton që çdo vit të ngritet dhe të zhvilloj programin e saj, edhe ne si fondacion mendojmë që viti pas viti të ngritemi dhe të zhvillojmë kapacitetet, duke zhvilluar edhe programe të reja për të kyç, për që të rritjen pjesë e procesit vendimarrjes, të jenë aktiv në shoqërinë tonë dhe ata të hapin kontributin e tyre në shoqëri. Siç potencova edhe më parë, pjesë e debatit të sotëm do të jenë studentët, të cilët këtu në këtë emision do të shpalosin idetë, qëndrimet e tyre, por edhe eksperiencën, duke pasur parasysh se është vështirë kohëve të fundit të studiohet, me cilat probleme financiare përballeni për kalimin e një muaji, kushtimisht tënë, dhe më thoni se sa kjo bursa që ju është dhënë ka arritur t'ju stimuloj që të vazhdoni studimet e mëtejshme. Urdhroni për eksperiencën konkrete. Mirë prama. Së pari shfrytëzoj rastin ti përshëndes mysafirat.
Quhem Vigan Rustemi dhe vinga Tetova. Kam qenë ish bursist në fondacionin Renova, kurse tash jam punëtor në kompani Renova. Renova më mundësoi studimet përmes Renovës, pata mundësinë të studioj në Malezi, në Universitetin Ndërkombëtar Islamik të Malezisë. Edhe gati 2 vite jam i punësuar në fondacionin Renova. Sa i përket pyetjes suaj, duke pasur parasysh gjendjen e rëndë ekonomike të shqiptarëve, sidomos pas konfliktit të vitit 2001, mendoj se bursa është një stimulues shumë i mirë për nxënësit shqiptar dhe studentët shqiptar. Dhe mendoj se përsëri nuk është pak, duke pa gjendjen ekonomike të shqiptarëve në Maqedoni. Ndoshta gjendja ekonomike e Tetovës Kustivarit është më e mirë, ndërsa duhet një koncentrim më i madh të jepet edhe shqiptarëve jashtë këtyre vendeve. A urdhroni, pyetja vlen edhe për studentët e tjerë, domethënë eksperiencën konkrete në këtë drejtim. Sa bursa ka arritur që të motivoj për të vazhduar studimet apo edhe për të përballuar të themi xhepin e cekët të një studenti? Përshëndetje. Jam Azra Munça, studioj në Universitetin Shtetëror të Tetovës në Shkop, viti i tretë, drejtimi gjuhë angleza. Që 2 vite me radhë jam bursiste e Fundacionit Dauti dhe si çdo student që ka harxhime në për libra, në për materiale, harxhime ditore, me të vërtet Fundacionin Dauti unë e shosim një fondacion me karakter motivues dhe stimulues për të gjithë të rinjt, studentët dhe të nxënësit. Një ndër objektivat më të rëndësishme të fondacionit Dauti, unë si bursiste, kam pa një stimulim i jonë për të arritur rezultate më të larta në degat të ndryshme, unë si studente, po ashtu edhe nuk dyshoj edhe miqtë e mi bursiste të tjerë. Po ashtu, jam mirë njohëse Fondacioni Dauti, themeluesve të Fondacioni Dauti, drejtorit, por jo vetëm unë, pa dyshim se edhe bursistët të tjerë, që na ka mundësuar një farë mënyre të na ndihmon në rrugën që e kemi marë, dhe me të vërtet, ky kontribut që ka dhënë është një kontribut i rëndësishëm, sepse ne jo vetëm që kontribuim për vetë vetëm, po shpresojmë dhe mendojmë që do të kontribuim edhe në shoqëri, edhe në qytetin tonë. Lëdhrane? Atëherë përshëndetje zëvendës ministri i nderuar, përfaqësues të fondacioneve. Është privilegj që neve si rini sot përfaqësojmë këtu zërin e të rinjve dhe shoqërisë tonë. Pyetja ishte se neve se si përballojmë ato shpenzime dhe sa motiv kemi nga fondacionet të cilat neve na përkrojnë pashtu edhe nga Ministria e Arsimit dhe Shkencës. Quhem Emina Agju, jam viti 4 në Shkollën e Mesme Ekonomike Arsen Jovkov, dhe jetoj në Saraj. Tani do të ndalim pak se bëhet fjalë për vende rurale apo urbane, dhe sa janë shpenzimet që neve, do më thënë, realizojnë brenda një periude vjetore apo mujore, dhe sa janë të atyre që realizojnë për një vit. Do të varet prafërsisht se neve sa harxojmë në libra, ndoshta, tani kemi edhe disa prioritete nga që nuk kemi, do më thënë, detyrim të paguajmë libra, apo nuk e kemi, edhe gjithashtu transportin e kemi falë për pjekjeve të përfaqësuesve tanë, gjithashtu edhe pa pagesë, dhe ndoshta prap shpenzime ekzistojnë, bëhet fjalë që jetojmë në për fshatra, jetëm në për qytet, të qoftë afër apo larg, janë disa shpenzime të cilët neve domethënë duhet t'i mbulojmë dhe një motiv dhe një kontribut për krahje na vin nga fundacionet, po edhe nga ministria, të cilët neve i falenderojmë shumë. Unë do doja vetëm se ta paksa të përkrahja edhe mendimin e shoku që thasë që në Tetovë dhe në Gostivar kemi një përkrahje paksa më të madhe dhe një zhvillim ekonomik më të cekët në për këto dy vende, është e vërtet. Rinisë së Shkupit për krijimin e një shoqërie me vlera të mirëfillta shoqërore do duhet më shumë përqendrim, sikurse edhe i përfaqësuesve ton, sikurse edhe palës tjetër që merret, domethënë sektori civil, që të përqendrohet rinia e Shkupit, nga që neve duhet të avancohemi. Neve na duhen projekte konkrete që neve si një shoqëri do të na shpihen përpara dhe neve nuk do të jemi ata që do ta kthejmë kryet nga Tetova apo nga Gostivari, mirëpo do të kemi
lokacionin ton, do të kemi përkrasit tan dhe do të kemi aspiratat tona dhe mënyrën e realizimit të atyre në jetën e përditshme. Çfarë më konkretisht ju mungon për të avancuar? Sirini shqiptare e Shkupit. Sirini shqiptare e Shkupit, neve na mungojnë projektet. Na mungon gjithashtu edhe përkrahja financiare dhe morale për realizimin e atyre projekteve. Neve na duhet ngritja e zërit, domethënë të kemi një vullnet që neve të ngrim zërin, domethënë neve na duhet çasje deri tek institucionet shtetërore. Na duhet që shteti neve të na dëgjojë dhe njëkohësisht na duhet përkrahje nga ata pushtetar të cilët neve sot na përfaqësojnë. Megjithatë, a keni kërkuar çasje deri tek cili institucion dhe çfarë përgjigje keni marrë në atë rast? Unë njëkohësisht do të prezantojmë këtu edhe si kryetare një organizate të trimve, domethënë jam kryetare Unicodit dhe njëkohësisht me organizatën time jam munduar që me përkrahjen financiare të komunës së Çajirit të realizoj disa projekte, një dokumentar, disa aktivitete ku kemi shënuar edhe domethënë ndonjë fest, qoftë ajo kombëtare apo fetare, një ashtu edhe jemi përqendruar në ngritjen e vlerave të mirëfillta të bashkëmoshatarëve. Do të thonë kemi pasur përkraje sa do kudo në realizimet e aktiviteteve, mirë po mendoj që edhe te ne duhet ketë një vullnet dhe një gjë që neve duhet na çojë përpara dhe më shumë përkraje nga institucionet. Faleminderit. Asgjë. Zotin Eziri, vazhdojmë me ju, do me thanë, cilat janë kriteret që duhet i plotësojnë dzënësi apo studenti që tjetë përfituesi i bursës dhe qëfar kategorisht bursa shkemi? Ta informojnë opinionin më të gjerë në lidhje me këtë, sepse ka paqartësi dhe dilema rreth kësaj çështje. Unë kam pasur rastin edhe nëpërmjet televizionit tuaj, domethënë moment të bursat, u kam apeluar apo i kam informuar nëpërmjet televizionit tuaj për shpallën e bursave dhe të cilët duhet të plotësojnë disa kushte apo kriteriume çdo kandidat student apo dhe nxënës shkollës mesme që duhet të konkurrojë. Do të thonë ne kemi më tepër kategori të cilat u amundsohet çdo kategorie të studentëve edhe nga aspekti cilësisë dhe nga aspekti socio-ekonomik. Për shembull për bursistat të shkollave të mesme kemi bursa të se kemi dhënë, domethënë për nxënës të talentuar apo me 500, nxënës sportista, por gjithashtu numri më i madh i bursave që kemi shpërndarë ka qenë nxënës të cilës i takojnë kategorisë socio-ekonomike respektivisht rasteve sociale, ku aty edhe nota mesatare ka qenë më e ulët, më thonë rrasë notës 4, me të cilën do të munden ato të konkurojnë. Viteve të fundit, u shbërë një lojt dukurie, të thëmë, në shëshin tonë shqiptare, ndoshta është një mangësi, ndoshta dhe institucionave, por, kur flasë institucione, kom frijaj në vetëm institucione shtetnore qëndrore. Institucion mu me qenë, më thonë, drejtoria shkollës, respekt dhe shkolla, institucionës të dhe kujdestari klasës, institucionës pedagogë i shkollës, edhe tash shpeshere nuk është numri mjaftush me atyre që do të konkurojnë. Sa më tepër që konkurojnë, normalisht në kuadrat e kuantitetit, del edhe kualiteti, aja që kërkohet që do të plotëson disa kriterime. Unë e shoh disa numër simbolike, kam për fat keq, të cilët kanë konkuruar. Edhe shpesh për atyre që kanë konkuruar, për shembull 50, 60, 38% i plotësojnë kushtet. Edhe kalojnë. Raste konkrete kemi për shembull nxënës të talentuar mbas dhënave zyrtare që i kemi Ministrinë e Arsimit, të cilët kanë konkurruar ka qenë vetëm 24 nxënës shkollave të mesme. Prej tyre 9 për 24 9 i kanë plotësuar kushtet, domethënë janë disa kushte, disa kriterium të cilët do të plotësojnë. Cilat janë ato kriteriume? Apo 38%, domethënë mos parë nota suksesi, domethënë pjesëmarrje në përgara, kështu me radhë dokumente apo jo diploma, apo si dokumente të cilat kanë marrë pjesë jashtë kornizave të Maqedonisë, domethënë disa kriteriume të cilat vlen jo vetëm për Maqedon, jo vetëm për shqiptar, por të gjithë nxënësit të cilët janë në sistemin arsimor në Republikën e Maqedonisë. Rasti tjetër për shembull kemi për sportist. Kanë konkurruar vetëm 35 kandidat për 150 vende, vetëm 35, për 35, 19 kanë kaluar, apo 55% prej numrit të cilët kanë konkurruar në për bursa. Dhe më thonë për pjesën e nxënësve që mësojnë në mësim në gjuhën Shqipe. Apo rasti 400 bursave, apo kategori socio-ekonomike, atë i kemi për shemë, ka konkurruar 88 kandidat, për tyre 80 kanë fitue, respektivisht 91%, dhe më thonë për atyre që i kanë konkurruar, kanë marë bursat, ja kemi liu, dhe më thonë si Ministri Arsimit dhe Shkencës. Nga anë tjetër nëse ju interesojnë, dhe më thonë kemi edhe dhënë tjera, për bursat, dhe më thonë të arsimimit siperor, respektivisht universitar. Për shembull te tipi A
e bursave është identike, do më thëmë, me kushtet e cëtë duhet të kërkohet. Respektivisht kanë aplikuar 73 studentë shqiptarë, për ty 23 studentë kanë fitue, do më thëmë 31.5%, apo 31.50%, të tipi B kanë konkurue 100 shqiptarë, respektivisht kanë fituar 100 shqiptarë, për 183 aplikuesve, apo 54.64%, tash më shkoj tash me tutje ti numre. Ku është problemi që pa ashtu të pytja? Problemi më i madhë është aty se kur konkurojnë ato, çdo kandidat, bas konkursit, janë disa 12-13 kushte që duhet plëtsohen. Njëra për aty në ma problematikë është kjo. Të ardhurat personale, apo të ardhurat familjare në familje. Edhe tash, nxënësi apo studenti e shkruan thotë prindi jam i merr shembull 10.000 dinar. Nga drejtoria të hyrjeve publike vin të ardhat 40.000, 35.000, do të thonë 10.000 ka deklaruar, vin 30.000, me automatizëm ai diskualifikohet. Tjetër, për shembull nëse vjen në numër tjetër, për shembull i që kushi do të plotësohet, studenti për shembull thotë sa vllazën motër ke. Ai ka për shembull vetëm një vëlla, ai shkruan 3. Edhe kur do të qesh dokumentin në Ministri të Arsimit, bazë aplikimit elektronik, do të kesh edhe dokumentin. Ke shkrujt 3 vlazën, apo 2 vlazën e një motër, a i thot një jep dokumentet tjera, vërtetimi se i ki edhe 2 vlazën e një motër. A i nuk e ka ata. Edhe me automatizm diskualifikohet, në bazë softwareit që i kemi në Ministri të Arsimit. Dhe me thonë, shpeshere disa dhana ne duke menduar nëse shkrujmë numri matematë të antarit familjes, nëse e shkrujmë numrin më të vogël të ardhurave familjare, mendojmë se do t'i plotësojmë disa kushte edhe ne do t'a fitojmë bursën. Edhe unë kam menduar, jam munduar në për institucioneve, do më thonë, universitare, institucioneve shkollore, kam bashkëbisedue, kam tentuar të animoj situatën, në përmjet mendimit tuaj, do më thonë, se do të pikëspari t'i shrojnë kushte, t'i plotësojnë ato që ka kërkohet në basë konkursit, që me të vërtet bursisa t'jenë fitus. Edhe vërtet kemi arrit një përqindje dukshëm në këtë pjesë të cëtë e kanë fitu nga ata që kanë konkurue. Edhe unë besoj që në të ardhmen do t'jemi pak masy qelur, po flasë në institucion si Ministri Arsimit dhe Shkencës, kur do të bashkëpunojnë, do me thonë, edhe institucionet arsimore shkencore, arsimore shkollës të mesme dhe aty në universitare, që të abajnë me dje bële spokën në përmjet tyre shkën të njëftonë edhe studentet, po mirë këshin që dhe studentet pak ma shpesh të hynë në web faqin e Ministrisë së Arsimit. Kemi, që një ftoj kemi, dhe më thonë, shpërndajnë bursa edhe ata që dëshirojnë të studiojnë në universitetet jashtë të Maqedonisë, në ato universitete që studiojnë të jashtë të Maqedonisë, miret bursë. Por, vetëm në ato universitetet të cilat janë të ranguar si pas listës së universitetet Shangajt. Shangajt, dhe më thonë, është institucion ndërkombëtar i cili bën rangimin universiteteve, edhe nëse në atë universitet të cilët ju regjistroheni, a është në listën e Shangajt të rangimit 200, respektivisht 100 universiteteve botnore, me automatizëm ju takon bursa nga Ministria e Arsimit dhe Shkencës së Republikës së Maqedonisë. Do të thonë, ju duhet, ato që mendojnë të regjistrojnë vitin e parë, apo edhe në ciklin e dytë, në ciklin e tretë, do të thonë, kemi të cilët shkojnë jashtë shtetit, por prapë ECK-i. Bazë rangimit të institutit ndërkëmtar të Shangajt që e bënë rangimin në universitetet ndërkëmtare, ne jemi të obliguar si Ministri Arsimit dhe Shkencës Maqedonisë për të ndihmuar atyre kandidatve të cilët janë të regjistruar pikëspari dhe sjellin dokumentin në Ministrinë Arsimit dhe Shkencës Maqedonisë. Cila është vlera e bursës që do ta fitojnë studenti dhe a dallon kjo vlerë në bazë të kategorisë? Po, ka, dhe më thënë, kategoria e parë ka vlerën një sasi me madhe mjetët financiare, por nuk është shumë, po dhe më thënë, silët të numërë, dhe më thënë, 2500, 2000, kështë dhe më thënë, rangimit të poshtë. Kjo, jo që mund të i bëjmë shpi që thëtë popli, apo dhe që ka të ndimoj, po është një satisfakcion, për shdo student, për shdo nëzënës. Dhe më thënë, a i nëzënës, apo a i student, i cili merë bursën të ne, apo dhe në fundacionët, në rastin konkret, ata e ndinë vetëm pak me një kurajo më të madhë, edhe ndinë vetëm më sigurët, ja, dikush për neve për interesot. Kur që më tepër? Dikush për neve për interesot. Dhe më thonë, une e meritova, se punova. Une arritë rezultatin, shteti interesot. Une arritë rezultatin, sektori privat, biznesi, për interesot në e bursa. Dhe më thonë, janë ajo më tepër është më tepër aspektin motivus,
po pse jo edhe aspekte financiare, se sa do kudo të gjindet një sasi e mjetëve financiare studenti që i merë gjdo muaj, është pak më ndryshe, lecën edhe buxhetin familjar, shtëpiak, por edhe aspektin tjetër cila e ndihmon dhe më thonë gjatë blerjes ndonjë libër ose diçka tjetër, në të mes dhe më thonë edhe aspektin edhe të beletristikës, respektivisht të librave në përshkolla. Opinioni e di, nuk e di e din të gjithë, por opinioni e di se vetëm nën muaj ditë, për nën muaj, do të thonë bën pagesat e bursave, aq sa zgjatë vitit shkollor, respektivisht vitit akademik. A zoti Mehmeti, cilat janë kriteret që fondacioni juaj i kërkon për dhënien e një burse dhe cilat janë kategoritë e bursave? Ne si fondacion, do të thonë, mos përsëritim në fjalë, të njëjtat kritere që i ka Ministria e Arsimit, të njëjtat kriteri i kemi edhe ne. Domethënë, duhet të jetë student i rregull apo nxënës i rregull, duhet të ketë mesatarë. Mesatarët kemi pasur. Do të na interesonte pikërisht për notën mesatare. Sa duhet të jetë nota mesatare? Domethënë, të drejt konkurimi kanë gjithë studentët, të cilët notën mesatare kanë mbi 8.5. Por nuk do të thotë se do të kalon ai i cili ka notën mesatare mbi 8.5, se nëse ka student të cilët janë me 10 ose me 9.5 dhe i kanë plotësuar dokumentacionin gjithë ata të cilët kërkohen, më thënë, automatikisht, më thënë, rangohen në bas programit të cilët ne kemi, më thënë, e kemi programu. Më thënë, ne, si pas poemve, pikave të cilët ne i numrojmë, më thënë, 20 pik i këmi dhënë notës mesatare. Thënë, për parësi ka studenti i cili me të vërtet ullet dhe punon, që ne nesër presëm, më thënë, rezultate prej ti. Pastaj, normalisht i kemi dhënë edhe përparësi gjendjes sociale të familjeve të cilët jetojnë në vendin tonë, duke menduar se ne do t'i ndihmojmë indirekte edhe familjes, po direkt, normal do t'i ndihmojmë edhe studentit, do t'a motivojmë edhe atë, do me thëmë për të pat në të ardhmen një sukses pak më të mirë, po njëkohësisht edhe për t'u motivu që ai të vazhdon studimin. I kemi dhënë 30 pikë, do me thëmë, normalisht kemi dhënë pik edhe për vendet rurale, vendet cilët vjen nga vendet e larta, që normalisht ata kanë, më thënë, hargjime më të mëdhaja nga nxënësit apo studentet cilët janë nga vendet urbane, pastaj ai nxënës apo ai student, derisa të shkon deri atje, ka hargjime pak më të mëdhaja, edhe aty kemi dhënë 10 pik. Studentet cilët kanë marrë pjesë në gara ndërkombëtare, më thënë, apo republikane, edhe ata kanë 10 pik. Njëkohësisht edhe bursistët të cilët kanë qenë bursistë të vitit të kaluar, ata e bartin të drejtën që përsëri të jenë, do të thonë, kanë përparësi nga bursistët të cilët aplikojnë në fillim. Do të thonë, këto janë kriteret. Po problemet më të mëdha, jo do të thotë se popullata jonë, shqiptarët, nuk kanë mundësi të aplikojnë, nuk kanë sukses të aplikojnë, nuk kanë mundësi të rregullojnë dokumentacionin, po nga neglizhenca gjithmonë ngelin pas apo nuk aplikojnë fare. Më kujtohet në vitin, do me thënë, 2005, atër kur e patëm hapë fondacionin, do me thënë, ishte një habi për shumicën e studentëve shqiptarë që vishin aty. A thu pse ju investoni, a thu pse ju jepni bursë, qka është kjo bursë, do me thënë, beso se nuk kishin edhe informacion se qka është bursa. Do me thënë, po, me kalimin e kohës, do me thënë, edhe fondacionet, po edhe Ministri i Arsimit, e ka luajtur rolin e vetë që i kanë informu opinionin, ku sot, më thënë, gjithë studentët apo nxënësit kanë lakmi apo kanë dëshirë që të aplikojnë për bursë. Që i themi se një numër i madh i tyre nga vitet e kaluame, normal edhe suksesin e kanë rritë pak më tepër, me shpresë se do të fitojë drejtën e bursës. Edhe pse ajo nuk është një, si tha edhe ministri, ashtu, më thënë, nuk është një sasi e madhe që ti themi se do t'ja largon gjitha brengat, do t'ja mbulon gjitha harxhimet, normal se edhe familja harxhon për atë, por thën, është një lloj stimulimi, është një lloj përkraje, edhe është një lloj që ne i themi me një aspekt, domethënë nuk e lëm si jetim studentin apo nxënësin me një anë, po edhe ne jemi në përkraje për krajën e juaj. Sa fondacioni Dauti i përkrah studentët, domethënë në këtë drejtim, dhe cilat janë kriteret që duhet t'i plotësoj studenti për të qenë përfitues një burse? Shifë, tash para folësit i cekën shumë gjëra për shkak se ne jemi institucionit një shoqërie dhe kornizat e funksionimit edhe të implementimit projekteve gatës janë të njëjta, po ashtu edhe kriteriumet. Ne si fondacion, kjo është viti dytë dhe ajo që blenë theksot sa i përket projektit bursa për nxënës dhe student është rritja e numrit aplikuesve, po ashtu edhe rritja e notës mesatare dhe disa parametrave tjera që
që neve në ebë një sinjal pozitiv për të vazhdu edhe për të angritë ndoshta numrin e bursave për vitin arshëm. Këtë vit do të kemi ndarë 120 bursa, fala saj është bërë një rritje e dhënjes së bursave, ndarjes së bursave të disa kompanive të cilët e kanë për krah idenë edhe misionin e Fondacionit Dauti. Mendoj se kriteret pak a shumë janë të njëjta. Segmentimi. Do të na interesonte për notën mesatare që duhet ta plotësojë një student. Po, unë duhet të theksoj se pasi jemi një fondacion i cili dy vite vepron në sektorin civil dhe në shoqërinë tonë, mendoj se është ka qenë patjetër suksesshme dhe mendoj ne do vazhdojmë ta marrim këtë qëndrim që bashkëpunimi i çdo institucioni të sektorit civil po ashtu me institucionet shtetërore, të cilat kanë të bëjnë me në këtë sferë, sidomos Ministria e Arsimit, dua ta theksoj edhe bashkëpunimin me Fondacionin Renova duke marrë edhe këshilla dhe sugjerime, po edhe bashkëpunim ndërcjell që e kemi pasur edhe mendoj që do vazhdojmë ta kemi. Nota mesatare ka qenë e njëjta 8.5 për student, për bursa për student, ndërsa nota mesatare si kriterium për aplikim për student të talentuar kanë qenë mbi 9. Kemi 4 kategori të bursave, kategoria e parë është për nxënësa të shkollave të mesme, kategoria e dytë është për student, këtu vlen theksohet se të drejtë aplikimi kanë vetëm studentët pranë universiteteve shtetërore, duke bërë një përjashtim me Universitetin Ndërkombëtar Ballkanik. Dhe studentët talentuar është një kategori ku ne i stimulojmë ato studentë cilët vinë nga drejtime deficitare apo studime deficitare me një notë mesatare mbi 9. Në këtë rast domethënë jemi referuar dhënave nga institucioni përkatës Ministria e Arsimit, i cila i rangon cilat janë drejtime deficitare, këtu ka të bëjë arkitektura, shkencat kompjuterike, farmacia dhe disa drejtime tjera. Paka shumë lera është e njëjtë me institucionit të Fondacionit Renova, dhe më thonë bursa për nxënës është 1500 denar, bursa për student 3500 denar dhe bursa për student të talentuar 5500. Dhe po ashtu është gjatë një viti akademik apo 9 muaj këtë rast. Mendojmë se ne si institucion ne kemi pa të rrugës që mos t'ju japim penzione këtyre studentëve dhe këtyre të rije, përshka këse këtë janë të rije dhe du të angazhohen edhe kontributin të hapin në shëshri. Duke kriju disa programe specifike për bursistët e fondacionit, po ato programe kanë qenë të hapur edhe për gjithë student tjerë, që mendoj ka dhe një feedback shumë pozitiv deri këtë të rinjtë, duke rritë numrin aplikuese, duke dëshiru që ata të tjenë pjesë e fondacionit Dauti. Programe cilat pas shpallës e fituzve, kemi shvillu disa ligjerata, seminare, po ashtu edhe trajnime, ku kemi dhe në certifikata që kanë marrë pjesë në trajnime dhe shumë aktivitete ndryshme. Mendojmë që përgjësia korporative dhe filantropia cilën e kanë kompanit tona këtu në vend, mendoj që i ka dhe një dimenzion tjetër institucionit tonë, mirë po mendoj dhe do vazhdojmë të jepë, jo vetëm neve si institucion, për edhe gjithë shoqëris, edhe posoqërisht të rive, pasi ne në njërë direkte kemi të bëjmë me zhvillimin dhe ngritin arsimit, nivellit arsimur të këtë të rritë. Faleminderit. Më parë dëgjuam se ju jeni neglijent si student dhe në shumë raste nuk aplikoni për përfitimin e bursës. A është i vërtet ky fakt, do me thotë më duhet një prononcim nga ju, apo ndoshta nuk jeni të informuar ashtu si që duhet? Urdhroni? Përshëndetje, jam Selvia Selimi nga Shkupi, studiojnë në Universitetin Ndërkombëtar Ballkanik. Dhe thotë, unë do të shpërndaj eksperiencën time dhe do të tregoj disa arsye pse unë personalisht nuk aplikova në konkursin për bursa shtetërore. Dhe thotë, pikë së pari, vetë fakti që unë studioj në një universitet privat, bën personalisht në mua të paraqitet një frikë, një do rezerve, për shkak se në shumicën e rasteve dhe është një fakti pashmangshëm se universitetet private shpeshherë në vendin ton janë në një farë mënyre dhe të diskriminuara, dhe thotë nuk janë të pranuara ashtu si që janë të pranuara universitetet shtetërore. Kjo është një fakt, edhe vetë ky fakt në se cilin student i cili studion në ndonjë universitet privat, pa marë parasysha është një student i cili jep tërë kontributin e ti, jep shumë mund, aje është një farë mënyre prej në start i diskriminuar. Dhe thotë,
Jo vetëm kjo frikë që u paraqit personalisht te unë, por edhe eksperience shumë kolegëve të mi, të cilët e kanë shpërndarë me mua mendimin, duke më treguar se ndoshta edhe nuk është e mundshme në bursa të fitohet bursa shtetërore nga një student i cili studion në një universitet privat. Mua më bëri që të dëheq dorë nga aplikimi për bursën shtetërore dhe të informohem sa më shumë për bursat të cilat i japin këto fondacione, këto kompanitë private. Do thot, mendimi im është se është patjetër që në vendin tonë të zmadhohen mundësitë të cilat shteti i ofron ndaj studenteve dhe studentët të ndjejnë sa më shumë përkrahje edhe vetë nga shteti, jo vetëm nga kompanitë private, sepse është pashmangshme të cekim se fondacionet e ndryshme, për shembull unë si bursist e fondacionit Renova, jam shumë e falënderueshme dhe është një fakt që për secilin student, edhe pse siç e përmendëm më herët, vlera e një burse nuk është një vlerë simbolike, është një vlerë e vogël, një shumë e vogël, ajo për studentin ka një vlerë shumë të madhe, sepse në pikë së pari është një motivim shumë i madh, sepse siç edhe shoqet e mia përmendën më herët, sadopak ndihmojnë që të mbulojnë ndoshta vetëm ato elementaret, ato harxhimet elementare të cilat i kemi rreth studimeve tona, por edhe shpesh herë edhe nëse për shembull është ndonjë rast ku ka probleme financiare në familje, bursat në një farë mënyrë ndihmojnë edhe në mënyrë indirekte edhe ndaj familjeve. Do thotë është e patjetërsueshme që shteti të ndërmend ndonjë mas më tepër të informohen nxënësit, të motivohen sa më shumë që të aplikojnë sa më shumë edhe për bursa shtetërore përveç në ato në kompanitë private. A ndonjëri nga studentët na e rrëfej eksperiencën e tij konkrete, cili prej jush ka aplikuar në përfitimin e bursës në Ministrinë e Arsimit dhe Shkencës dhe çfarë përgjigje keni marrë? Urdhroni? Apo ndoshta nuk keni aplikuar fare dhe pse nuk keni aplikuar? Dhe më thonë, quajmë Sanad Alili, jam nxënës në shkollën e mesme të qytetit të Shkupit Sveta Ndimov. Arsyeja se pse nuk kemi konkuruar në Ministrinë e Arsimit është se, dhe më thonë, kemi qenë të informuar shumë vonë, pra pas kalimit të afatit, dhe dhe më thonë, jam bursist që 2 vite në Fondacionin Renova, dhe kjo ndoshta ka qenë edhe një ndikim pse unë nuk kam konkuruar, sepse si që cekan edhe se do të thonë ndikon shumë se nëse merr një herë bursë, vitin e ardhshëm mundësitë për të marrë janë edhe më të mëdha. Urdhroni edhe studentët e tjerë, do të thonë pse nguroni dhe nuk aplikoni për të marrë për të përfituar bursë në Ministrinë e Arsimit dhe Shkencës? Cilat janë ankesat e juaja në këtë drejtim? Mund t'i drejtojnë edhe zëvendës ministrit dhe t'i kërkoni sqarime konkrete, tani drejt për drejt në këtë emision. Përshëndetje, unë quhem Florina Imeri dhe studioj në Fakultetin Ekonomik pranë Universitetit Shën Qirili dhe Metodi, pra Universitet Shtetëror. Pikë së pari, do të thonë ankesat të tilla nuk do të bëj sot, sepse do të thonë unë jam bursiste Fondacionit Dauti e jo e arsimit të e Ministrisë së Arsimit. Mirë po, duhet ta kemi parasysh sepse neve studentët kemi shumë mangësi në sistemin e informimit. Në më thanë, shkaqet të tila janë shumë në mangësi për një shoqëritar si muar e sidomos në më thanë neve studentave, sepse studentët janë e armja një shteti. Do të thonë nëse nuk investojmë sot në studentët, atëherë edhe një shtet në të ardhmen nuk do të funksionojë me cilësi të lartë. Kështu që sistemi i informimit është një problematik tek ne studentët, do të thonë pa marrë parasysh tek studentët shqiptar apo më të palës tjetër, maqedonase apo turke, pa marrë parasysh. Mirë po, nga ana tjetër do të vivjoj edhe interesimi ju, sepse neve duhet të interesojme si student, më thanë, duhet të përpiqeme që të marim sa më shumë informata që kanë të bëjnë me studimin ton, me kualitetin ton, me aftësi tona, e kështu me radhë. Mirë po, Ministria e Arsimit ka të bëj vetëm me një ndimes materiale, dhe më thanë, me një disa shumat të caktuara që, pa më, dhe më thanë, që normalisht që është një ndimes shumë e madhe për një student apo në nxënës të shkollave të mesme. Mirë po, arsyeja se pse aplikova, dhe më thanë, në Fondacionin Dauti, është për arsyeja se unë si student e shoh, dhe më thanë, kam një vizion më strategjik, dhe më thanë, jo vetëm të kry studimet dhe të aplikoj në punë dhe aqë, dhe më thanë, kam
të kam për synim të arrij një vlerë studentore, domethënë duke krahasuar veten si një studente në ndonjë universitet të vendeve të jashtme, të cilat janë shumë të kualifikuar, shumë me cilësi më të lartë. Domethënë siç e dim edhe ne vetë se shpikësit më të lartë apo ndonjë njëri shumë i njohur që ka arritur në një limit shkencore shumë domethënë të lartë, studimet zakonisht i ka kryer pas shpikjes së tij. Domethënë studimi është primaritet, mirëpo për të kryer ato totalen e primaritetit duhet shumë të dhëna dhe informata tjera që kanë të bëjnë në shoqëri, domethënë nga ana e jashtme. Kështu që nëpërmjet aktiviteteve dhe projekteve kam fjalë më jo vetëm për aktivitet dhe projekt një trajnim të thjeshtë, por mirëpo të jenë sa më formale, me qëllim që unë kur të punsojmë në një punë, gjatë aplikimit tim, gjatë intervistës, të kem dokumente, arsye se pse aplikoj dhe çfarë kam për të shfaqur, do të thonë, një siç janë certifikata të ndryshme, diploma të ndryshme, do të thonë jo vetëm diploma e fakultetit tonë. Kjo pra është arsye. Të gjithë nga ju keni arrit rezultate të lakmueshme. Nuk ka qenë lehtë sigurisht, jeni përballur me shumë sfida, por cili është mendimi juaj, ku duhet përqendrohet Ministria e Arsimit dhe Shkencës që në të ardhmen ju të keni kushte më të avancuara për të qenë edhe më të suksesshëm nga ajo rezultatet që i keni treguar deri më tani? Po, do të thonë normalisht të studiosh vazhdimisht dhe të përfitosh një, si të themi, një mesatare të mirë. Mirë po, duke mos anashkaluar titurin adekuata, unë them se mbështetja për një student është shumë më rëndësi gjatë studimeve. Dhe më thënë edhe njerë të cekë, jo vetëm ajo materiale, por edhe ato të tjera që janë që vinë më pas. Mendoj që për student të kualifikuar Ministria e Arsimit, por edhe këto organizatë tjera jo formale, duhet të në mbështetin me programe të tjera përpos atyre të studimeve. Programe të tjera që kanë të bëjnë me avancimin ton, duke shfaqur talentin ton, aftësit tona, duke marur informata nga, dhe më thonë, informata dhe njohuri nga sfera të përgjithshme, dhe më thonë, një mundësi që pse nesër, edhe dhe më thonë, njëri prej nesh të mësjet ndonjë nobelist, apo ndonjë person shumë i kualifikuar në... Me gjithatë, a qëndron fakti se ndoshta keni edhe paragjykime ndaj Ministrisë Arsimit dhe Shkencës dhe nuk jeni të informuar sa duhet me punën dhe veprimtarinë e saj dhe si rezultati i asaj nuk konkuroni që të përfitoni bursë? Urdhroni studentët e radhës. Përshëndetje, kësaj pyetje do të dohet që të përgjigjesh unë. Jam Premton Qamili, student në Fakultetin e Ekonomisë në Universitetin Shtetëror të Tetovës. Pikërisht këtë pyetje e pritja nga ju. Një pjesë e fajit tonë është edhe tek ne studentët, pasi që tek ne ekziston edhe vetë dia se punët në ministrinë ose në shtet shkojnë në bazë të të njohurve ose ekziston një nepotizëm i lartë në institucionet shtetërore, të cilët neve na bëjnë më neglizhent, na bëjnë më të tkurur ose nuk na motivojnë që ne të bëjmë një aplikim në Ministrinë e Arsimit për të pasur bursë. Me aq që sa kam lexuar unë, Ministria e Arsimit ofron shumë kushte të mira për bursistët, pasi që ato që kanë marrë bursën dhe studion në shtetet e jashtme, a këto kanë mundësi të kthehen përsëri në vend dhe të punësojnë në Republikën e Maqedonisë. Kjo paraqet një mundësi të tetë mirë për ne studentët, që pasi të kryejmë studimet tona në ciklet e ndryshme të studimeve, të kemi mundësinë që për të aplikuar në punë në vendin tonë dhe mos të dalim në shtetet e jashtme siç ishte rezultati i anketës nga Fondacioni Renova. Kjo pse sot është mundësi e mirë. Pra një pjesë e fajit është edhe tek ne që nuk jemi të interesuar, nuk kemi interesim as pak për marrjen e këtyre informacioneve të cilat i ofron edhe ministritë të ndryshme, por edhe kompanitë të ndryshme private. Urdhroni ndonjë eksperiencë konkrete? Përshëndetje, jam Elmudin Hedari, student i vitit të 4 pranë Universitetit Ndërkombëtar Ballkanik. Do të ndërlidhesha tek pyetja që ja parashtruat koleges në lidhjen me aktivitetet që mund t'i bëj Ministria e Arsimit si ministri për të zhvilluar shoqërinë nëpërmjet investimit në student.
Së pari do të kisha përshëndetur iniciativën, hapin e ndërmarrë nga Ministria e Arsimit me ligjin për të bërë obligative punën praktike për studentët. Një gjë që i mundëson studentëve të përgatiten për të ardhmen e tyre, jo vetëm duke mësuar nga librat që ofrojnë universitetet ku studiojnë, por duke mundësuar të mësojnë edhe realitetin, të shohin se me çka ata do të ballafaqohen të nesërmen kur të përfundojnë me studimet. Në këtë aspekt mendoj se ministria si Ministri i Arsimit mund të investojë edhe më tepër duke mundësuar edhe programe të ndryshme jo formale në bashkëpunim me organizatat jo qeveritare. Në këtë rast kemi edhe di fondacione të cilat kujdesen edhe për neve në këtë aspekt. Gjë që do të kisha dashur të falenderoj edhe Fondacionin Dauti, unë si bursist, që nëpërmjet projekteve të tyre, nëpërmjet aktiviteteve të ndryshme, përveç që na kanë dhënë mundësinë për të fituar bursën si mjete financiare, ata na kanë dhënë mundësinë edhe nëpërmjet aktiviteteve që i organizojnë të përvetësohemi edhe në aspektin profesional. Urdhëroni, po, sigurisht. Dhe me thanë, sa ka ndikuar puna praktike dhe sa ka qenë ajo efektive për ju si student? Unë pikrisht, pas jam edhe bursiste e Fundacionit Dauti, do të shpalos, do me thanë, se përveç se ndimesës dhe mbështetjes me mjete financiare, po ashtu në ka tërhekur që të prap të aplikojmë tek Fundacioni Dauti për shkak të aktiviteteve dhe projekteve që i kanë ndërmarë. Aktivitetet dhe projektet kanë qenë me natyrat të ndryshme dhe njëra prej atyre, do me thënë, të gjithë kanë qenë me karakter edukativ. Por aktivitetet se cilet neve në kanë tërhekur kanë qenë ato të cilet e kanë mbushur një boshllëk informativ si pasoj e sistemit të njanshëm të arsimit në për universitete. Përderisa ne në universitete pranojmë vetëm informacione shkencore, Fundacioni Dauti ma antë një projektit në ka mundësuar të mbushim këtë lojtë të bëshlokët, të quajmë, ma antë projektit me emrejnë në storje suksese, ku ne në mënyrë të drejt për drejt dhe përsa afërmi, kemi pasur mundësi të njoftohemi me personalitete të sferave të ndryshme, do më thënë qoftë sferën e biznesit, shkencore, po pse dhe jo sportive, dhe kjo në ka dhe neve, du me thënë, një loj stimulimi që kemi marrë nga ato persona që në kanë ardhë dhe kemi fituar edhe një përvoj nga jetë e tyre, du me thënë, profesionale, por edhe përvoj e tyre jetësora. Falenderit. Zotin Neziri, sa keni arritur të motivoni edhe studentët nga lëmit deficitare dhe sa ju jepni përparësi këtë lojit studentëve? Unë para se t'ja përsharim apo t'ja përgjishën rrëth kësë pytjën, jam i obliguar, du më thonë, në një direkt jam i thirën t'ja përgjishën rrëth shqetsimeve të studentëve. Në drejtim të asaj, sikur se me qenë e barikadume, hermetizume ministria, edhe nuk ka qasja t'jo dhe marej puna. Jo. U mendaj se ja tani është mënyra, momenti, forma, për të kaluar të paragjykime dhe të mundën i dretë përshdetit të këni qasje në punën e Ministrisë Arsimit Shkencë në përmjet web faqës saj. Ne si çdo institucion në Republikën e Maqedonisë, pi ati lokal dhe aji qëndror, çdo konkurs, pa ma parasysh a bëhet fjallë për bursa, a bëhet fjallë për projekt, shpallët në dy gazeta ditore, në gjuhën Shqipe, në gjuhën Maqedonase, gjithashtu dhe në web faqën e Ministrisë Arsimit që ndronë deri në fund sa zgjatë, dhe më thonë, konkursi rrëth bursave. Rrasë një konkurs për bursa. Nuk është vetëm një ditë dhe faqën e ministrisë. Dhe më zgjatë deri në fund. Edhe pasit përfundon, ngellë si pjesë dhe faqës, ku shijet se përshemve për këtë datë, dhe këtë datë ka qenë konkursi hapër për këto lojet bursave. Edhe për shkuarjen e në studentve, jashtë vendit, edhe për ata të cilët kandidatë dëshërojnë të shkojnë shkallën e dytë, respektivisht magistratur dhe shkallëtet doktoratur, dhe mëndë të gjithë ato që ndojë Ministrinë Arsimit dhe Shkencës. Ne kena mundue, dhe më thonë, informimi opinionit ka qenë konform ligjët dhe standardet para pome. Une me besoni edhe prapë, jo thamë një punë. Nuk mundem une për shemblë dalë si figurë publike,
para kamerave edhe të thëmë eja nëse është pallë konkursi. Mendoj, nuk është në regull, nuk është ligjore, nuk është e hishme, sepse asë një institucion ashtu nuk e bënë. Të më thëmë, njërë asisht që mendoj, kompjuterin para vetës e keni, televizionin para vetës, gazetet para vetës, dhe gjithë një duhet të i përcilni këtë gjënë dhe me të vërtit të... Të ndërlidhe me këto, do më thëmë, ne si program informativ, disa herë kemi informuar pikrisht për kategorit e bursave dhe mënyrat se si të përfitojnë studentët bursat. Atëherë u ngelet vullneti të studentëve, ti shikojnë sidomos informacionet tona në lajmet qendrore që i kemi. Zoti Mehmeti, pyetja e radhës për ju, do më thëmë, sa ju arrini të motivoni studentët që studionë në lëmi deficitare dhe cilat lëmi do të ishin ato që keni arrit të motivoni? Gjata edhe që e ceki dhe zëmës ministri, dhe me thënë, lëmijit deficitare, normal ne bazohemi në institucionet shtetërore, ata dhe me thënë, ato institucionet cilët bëjnë rangimin, apo sa vende pune, sa të diplomuar, janë pa punë, rrinë, dhe me thënë, pa punë, janë në entin social, ashtu më ratë, ashtu më ratë. Kuptohet se lëmijit deficitare ne kemi nda, dhe me thënë, arkitekturën, është fizika, kimia, kemi kuadrë shumë të pakta, dhe me thënë, cilët e ndjekin këtë drejtim. Ingjineria, dhe me thënë, makineria, janë drejtime që populata jonë shqiptare, dhe me thënë, kemi kuadro shumë të pakta, dhe normal edhe këti drejtimi ne kemi dhënë 20 pik, dhe me thënë, basë rank listës cilën ne kemi në basë programit tonë, po nuk është problemi të ajo, dhe me thënë, bashkangjitëm në atë që edhe pse ne filluam me këta punë, edhe pse ne ja filluam me fondacionin, një numër i madh i opinionit tonë, paragjikojnë çështjet, i paragjikojnë institucionet, duke mos e quajtur institucionin vetin. Ministria e Arsimit është e jona. Sa është e dikuj se ne gjithë participojmë aty me tatime, gjithë japim aty, pra edhe ajo është e jona. Informacion të cilën ne gjithmonë e kemi, do të thënë, ne kemi dëshirë të kemi konkurrencë. Do të thënë, kemi dëshirë të kemi konkurrencë ndarje të bursave. Do gjithmonë kemi bën atë që në momentin kur dul konkursi i Ministrisë së Arsimit, ne gjithë bursistëve tanë cilët kanë aplikua, kemi lëshuar edhe le të aplikojnë edhe në Ministrinë Arsimit. Sepse në qofë se ajë merë Ministrinë Arsimit, automatikisht tek neve, dhe me thënë, nuk rangohet. Dhe me thënë, kemi bashkëpunim edhe me Fondacionin Dauti. Dhe me thënë, ajë mos ketë dikush, një student shfridzon di beneficione, kurse dikush mos shfridzon kur gjanë fare. Po pse e kemi bënë këtë? E kemi bënë se e dim se populata jonë janë shumë neglizhencë, ose studentët. Ai më mirë rri 2-3 orë në Facebook për shembull, e humbën kohën dhe nuk është ndjenjë ta lexon konkursin deri në fund. Kur është afati? Thotë unë e pash konkursin, po nuk e disha afatin. Do të thonë afatin nuk e ka shiqur. Thonë problemi nuk është as te ministria, problemi nuk është as te institucionet shtetërore. Për thonë problemi është tek neve, do të thonë ke popullata. Do të thonë por popullatën e kemi në atë nivel apo studentët tash ne mundohemi që të rrisim nivelin kërkimit të drejtës së tyre. Ne mundohemi që studentët apo nxënësit të jenë të informuar me çdo informacion cilën ata janë orientuar. Domethënë, nëse je student apo nxënës, duhet të kërkosh drejtat tua. Po kur ke drejt të kërkosh drejtën, padyshim se ke drejt kur ke i ke përmbush obligimet. Ka student që edhe tek neve i sjell dokumentacionin gjithë, edhe thotë, unë kam aplikuar, rezultati ka dalë se nuk është i pranuar, thotë unë kam aplikuar, i kam bërë dokumentacionin, po nuk jam pranuar. Ka pat rast Ministri të Arsimit tash. Nuk ka shku të nënshkruan kontratën e pasi e ka pranuar bursën. E njëjta gjë ka ndodhur edhe tek neve. E ka pranuar bursën, normal, ne punojmë në mënyrë zyrtare. Mjetet lëshojnë nëpërmjet bankës, ne s'kemi pare cash, nuk japim pare, thonë çdo gjë lëshohet nëpërmjet llogarisë. E ka fituar studenti apo nxënësi bursën tek neve ose te Ministri i Arsimit. Nuk ka shku të nënshkruan kontratën. Edhe ka humbë të drejtën. Dhe më thënë, këtu nuk ka faj kërkush, po kanë faj, dhe më thënë, studentët cilët nuk i bin vetës pas. Dhe më thënë, kjo ka qenë arsyeja, e dyta gjë është në ata se, më thënë, ne kemi insistu që edhe institucionet tjera, apo kompanit tjera, apo bizneset e tjera, të kyqen që ti përkrahin studentët, ti informojnë studentët. Pa dyshim se këtu luajnë rol, dhe më thënë, edhe familjet, luajnë rol të rëndësishëm edhe, domethënë shkollat apo universitetet apo fakultetet ku vijnë ata student që duhet spaku ta ngjesin një lajmërim, ti lajmërojnë studentët duke e ditë mentalitetin e popullatës tonë, domethënë.
Zoti Sokol, do me thënë, sa fondacioni juaj arrin të motivoj studentët e lëmive deficitare dhe cilat janë ata student që kanë përfituar bursë e kemi fjallën të lëmit deficitare? Para se ti përgjigjim në njërë egzakt të pytjes tu, i desha edhe pak ndërlidhëm me pytjet para prake që i parashtut edhe për studentit edhe për para folësit. Mendoj se ne si shoqëri jemi në disa procese ende mbrapa. Edhe për të kultivu disa vlera nuk mund të bëhen brenda natës, po duhet një proces pak më i gjatë kohor. Mendoj nga ajo pasqyrë që kam arritë ta kuptoj unë si përfaqësues institucioni, që kam kontakte direkte me student, mendoj janë disa çështje shumë banale, të cilat me të vërtetë njeriu është për të habitur. Mendoj që çështja e besimit drejt institucioneve shtetërore, po dhe institucioneve të sektorit civil përkatësisht fondacione, është te e vogël. Kam pas rastin, ta tregoj këtu një rast, kam pas rastin që të takohem me një student, basi e kemi mbyllur konkursin dhe ta pys cilat kanë qenë arsyet pse nuk ka aplikue. Përgjigja ka qenë për të habitur se kinsaj nuk ka mendu që nuk japim bursa, po vetëm është një reklamë, a kupton? Duke e ditë se konkursi ka qenë publik, shpalla e konkursit ka shkuar edhe nëpër medium, edhe elektronike, edhe të shkruar. Po këtën elementet cilat ne si institucione përkasi që kemë bëjmë me trit, mendoj që në këtë aspekt, mendoj se edhe si institucione shtetërora, qoftë ato të nivelli qendror, po edhe lokal, me sektorin civil du të bëjmë një trekansh bashkëpunimi dhe të zhvillojmë programet për bashkëta për t'i informu, për t'i ngri dhe për t'i ofru mundësi ndryshme trive në shoqërinë tonë. Lëmit tek shoqëria shqiptare mendoj se lëmit deficitare janë të shumta, jashtë asaj që Ministria e Arsimit si institucion i paraqet apo i shpalos. Ne ju referohemi atyre dhënave që i kemi nga institucioni përkatës, duke përkrahur drejtimet deficitare siç janë Ceki dhe Beqiri, arkitektura, farmacia, shkencat kompjuterike, fizika, domthonë shkencat kryesisht eksakte, jo shkencat shoqërore. Ajo që ne kemi të bëjmë që këto studentë që vinë nga drejtimet deficitare, ku ti motivojmë dhe ti përkrahim në një farë mënyre, përveç bursës ka qenë edhe disa programe që ne i zhvillojmë që është duhet të cekët është internship programa, që ja mundësojmë studentëve që ato drejtimin apo studimet cilat t'i ndjekin t'ju mundësohet puna praktike. Që kemi pas rastin disa studente cilat vitin e kaluar kanë realizuar atë punë praktike nëpërmjet kompanive dhe ndërmarrjeve cilat ne kemi bashkëpunim, mendoj që këtë sistem, këtë çështje do ta zhvillojmë edhe në të ardhmen. Pas realizimit të punës praktike, sa prej jush keni arritur të përfitoni nga kjo? Do të thonë, a keni gjetë vetveten në tregun e punës apo ndoshta ndonjë punësim eventual do të pretendonit në ndonjë kompani konkrete? Urdhrone? Ok, pasi e kam unë mikrofon, filloj edhe me përgjigje. Unë gjatë verës e kaluar isha për di muaj në punën praktike, së pari në përmjet një aktivitetit organizuar në përmjet universitetit tonë dhe një organizatë turke isha për një muaj në punën praktike në Stambol, në një kompani private, ndërsa po ashtu isha edhe pasi u ktheva në Bankën Popullore të Republikës së Maqedonisë në punë praktike. Aty në të vërtet pash se çka është e nevojshme pra asaj që kemi mësuar, dhe çka do të ngelet vetëm si një informat, vetëm si një studim shtesë për neve si individ, dhe çka në të vërtet ne do të ballafaqohemi pasi të fillojmë punë. Dhe pasi kam filluar përsëri studimet në vitin e 4, e kam pasë me të vërtet ajo që kam mësuar për 2 muaj punë praktike, mund të them se është e barabartë me çka kam arritur të mësoj për 3 vite studimi. Ku qëndron problemi, do me thëmë, pse një numër i vogël nga ju të regon interes për shkencat egzakte apo për lëmit deficitare? Qëfar duhet të ndërmeret që të tekalohet kjo situatë? Vëdroni. Mirë mbrëma, quhem Adriatik Mahmudi dhe vinë nga Kërçova, studuaj në degën e arkitekturës në Universitetin Shtetëror të Tetovës. Sa i përket pyetjes tuaj, besoj se problemi kryesor qëndron në atë se
njerëz apo shqiptarët, studentët mendojnë se shkencat eksakte janë më të vështira se ato shkencat shoqërore. Deri dikund kjo është edhe e vërtetë. Edhe siç e tregova, jam arkitekt i arshëm dhe e kuptoj atë presionin e punës praktike. Në degët qëtëshërore, studentët mundet punojnë në shumë lëmi, në arsim, nërsa unë do të detyrohem që të punoj punë praktike. Kjo deri dikund është edhe pak e vështirë, edhe besoj se kjo është problemi kryesor. Ndesha të ndërlidhem rreth pyetjeve të përmbashme, ju pyetët pse ku qëndron problemi, pse shqiptarët kanë një përqindje të vogël të bursave në Ministrinë e Arsimit. Personalisht, për vojën time, unë kam aplikuar në Ministrinë e Arsimit, por nuk mund ndaja bursa. Edhe ndërlidhem edhe me pyetjen e fundit. Shkenca, dega arkitekturës është shumë e rëndë edhe kërkon shumë punë. Nuk është korrekte që shkencat shoqërore të barazohen me shkencat teknike. Besoj se si që është ndame shkenca informatikës ka bursë të veçantë në Ministrinë e Arsimit, besoj se edhe arkitektura do të duhet të ishte një degë veçantë. Dhe nuk mundemi të arrijmë notës 10.00, ne si student të shkencave eksakte, dhe besoj se këtu qëndron problemi kryesor. Faleminderit. Studentë nderuar, me që koha nuk na premton, do me thënë, jemi në minutat e fundit e emisionit ton. Janë këto minutat e rezervuara Enkas për ju, që ju të parashtroni drejt për drejt pyetje zëvendës Ministrit të Arsimit, por edhe përfaqësuesve të fondacioneve. Do me thënë, pyetje qëfar ju intereson dhe qëka s'keni arrit të kuptoni deri më tani në këta emision. Urdhroni, por e kemi kohën ta respektoni. Unë jam Isra Lika, vinë nga gjimnazi Zeflush Marku Shkup, jam një kusisht bursiste e Fondacionit Daute. Unë nuk do të kisha pyetje, po vetëm do t'i përgëzoja, më thonë, Ministrinë e Arsimit dhe Fondacionet për investimin që kam bërë në të rinjt tek ne, do me thonë, sepse të investosh në rrungë të dituris është investimi më produktiv, sepse kur investoni tek ne jemi ardhmja juaj dhe shtetit, do me thonë, dështë në të ardhmen do tjetë në dorën tonë. Atër, nëse ne jemi të sukseshëm, prej tani do të kemi edhe një shtetë edhe më të sukseshëm, nëse më lejo do të kisha lidhur pak edhe më aspektin fetar, se është thuhet që nëse investon në rrugë të dituris, është sikur të investosh në rrugë të Zotit, sepse edhe vetë, do më thonë, fjala e parë, cila ka zbritur në Kuran, është ledza. E kjo, do më thonë, nuk ka zbritur në mënyrë dëshirore, por në mënyrë urdhërore, dhe me këtë, do më thonë, ne me këtë studim dhe me këtë motivim që na jepni, jo vetëm që avancojme për më tej, por e kryejmë edhe një obligim fetar tonë. Faleminderit, urdhroni. Pyetje konkrete për hir të transparencës, drejt për drejt mund të përgjigjen kompetentët. Po, do të bëja një pyetje për zëvendës ministrin, po do të ndërlidhesha me pyetjen e fundit. Unë jam Arti Qurumeti, vim nga Divra dhe studioj në Fakultetin e Maqinërisë në Shkup. Do të ndërlidhesha me problemin e lëndëve deficitare, pasi që unë jam studioj në njërën nga ato, në inxhinierinë mekanike. Dhe shoh si një përvoj personale një tangim të problemit në mënyrë shumë të gabuar nga anë ime. Shoh në vitet e fundit, në generatat e fundit që fakulteti ku studioj unë, po mundohet që të rrisë numrin e studentëve në mënyrë shumë të marginalizuar, domethënë duke ulur kriteriumin në një masë jo shumë të madhe, por gjithsesi të konsiderueshme për atë degë ku studioj unë, duke i diskriminuar gjeneratat që kanë dalë nga i fakultet dhe duke më diskriminuar edhe unë që po studioj tash. Do kisha një pyetje për zëvendës ministrin se si ai mendon se duhet të tangohet ky problem, se si ai mendon se duhet të sulmohet ky problem për lënda deficitare. Do më thënë, është kjo rruga e duhur, duke, më thënë, të gjithë e dim që shkencat eksakte janë shkenca eksakte sepse janë të rënda, më thënë, sepse kërkojnë një përqindje më të vogël të studentëve që të studiojnë ato, dhe nuk është e domozoshme që numri studentëve në fakultetin e matematikës apo të inxhinierisë të jetë i njëjtë me fakultetin e ekonomisë. Por si mendoni se
që të arrini një balans dërimit kualitetit edhe kuantitetit në këto fakultete. A zotë se Nezire, do me thamë për hirë të kohës, shkurtimisht, përgjigjen? Nuk edhi sa do të mundëm shkurtimisht. Po, për fatë keqë, tranzicioni maqinuj është si që dim të gjithë. Do shta tranzicioni mental, psikik, sepse e kaluara e sistemit komunist, për fatë keqë për reflektohen dhe ende më tutje. Ma te për japin në rëndësi studentet dhe kandidatet e mundshëm për student, për fakultete, drejtimeve ekonomike, juridike, shoqërore, edhe një pjesë e konsiderueshme medicinës. Ndërsa pjesa tjetër për drejtimet ekzakte, respektivisht maqineri, ndërtimtari, arkitekturë dhe drejtime tjera të cilët i kemi në rënje sipër. Politika e Ministrisë së Arsimit dhe Shkencës, jo vetëm në arsimin sipror, veçanërisht duke filluar nga arsimi i mesëm, jemi duke apeluar personalisht kam apeluar nëpër mjeteve të informacion të shkruara dhe elektronike, që sa më shumë nxënës të regjistrohen në drejtimet profesionale, që ata mandej të vazhdojnë drejt për drejtë në fakultetet përkatëse. Nëse fillonai arsimimin e mesëm maqinerisë, ai të vazhdojnë në fakultetin e maqinerisë. Nëse ai ndërtimtarisë, shkollën e mesme në Shkup, ose në shkollat mesme ku do të qoftë maqineri, të vazhdojnë studimet në këto. Dhe për atë ne kemi zvogëluar kriteret për më shumë të rritet numri më i madh. Në kuantitet mund të gjindet edhe kualiteti i studentëve. Ne kemi qenë detyruar që mos shumet faktikisht ai fakultet maqinerisë, ndërtimtarisë, arkitekturës, elektroteknikës dhe kështu me radhë. Domethënë kemi qenë detyruar më dhe më disa mos stabilizohet numri. Sa i përket bursave, s'u përmend bursa këto drejtime. Tash për fat keq nuk i kam para vetes informacion e saktë. Përndryshe, ne e kemi theksuar për studentët, për shemb tipi A, i cili është tipi më i lartë i të ardhurave. Domethënë thuhet se përveç se këto drejtime informatike, elektroteknike, ndërtimtari edhe kështu me radhë, është nota më e vogël kërkohet. Nuk kërkohet nota mesatare, shembull drejtimi shoqërore 10, karikoj tash. Dërsa ti ju për shembull do të 9, nëse ka qenë 9 nota mesatare të fakultetit shoqërore ekonomike kështu me radhë, te drejtimi i ju është ka qenë nota 8 ose 8.50. Mirë, ne nuk mund të bim 6. Ose 6.50, 7. Edhe është devaldim edhe institucional për të dhënë dikujt bursa. Edhe jo rastësisht, domethënë, na flasën për sistem të unifikuar arsimor në Republikën e Maqedonisë. Duke filluar të gjitha universitetet private edhe ato shtetënore respektivisht publike. Edhe ajo vlen, domethënë, tash i kemi studimet, i kemi edhe në gjuhën shqipe, po të kishim vetëm gjuhën maqedonase, hajde do të kishim thënë se po bëhet degradimi, mos një fjalë gjuhës, nuk mundum të arrijmë të suksesit. Tash e kemi universitetet shtetërore të Tetos, universitetet evropiane juglindore, universitetet private, të cilat ju është mundësuar, domethënë, kemi një treg të lirë të universitetëve dhe fakulteteve ku të mundë secili edhe tas. Ishte një pyetje, nëse më lejoni një përgjigje, jam i detyruar ta them. Në drejtim të dikush bëni më shumë i pat përparësi universiteteve publike, private jo. Unë ajo vajza mendoj studentja, unë e them përgjigjen kështu. Domethënë, Ministria e Arsimit dhe Qeveria e Republikës së Maqedonisë vepron konform bordit për akreditim, këshillit për akreditim, është organ i cili është i themeluar nga Qeveria e Republikës së Maqedonisë. Çdo institucioni të lartë arsimor apo shkencor e merr akreditimin apo lejen për programe studimore. Nëse ata e japin lejen, do thotë që është në rregull. Ministria e Arsimit deri tash çdo fakultet e ka nënshkruar. Domethënë, nëse Këshilli për Akreditim ja ndalon ndonjë program studimor të ndonjë fakulteti nga universitetet publike, ai në mod nuk mund të funksionojë. Edhe kemi pas raste, kemi mbyllur programe studimore të universiteteve publike, private asnjë. Domethënë, krejt na shkojmë konform standardeve të rregulluara me ligj në Maqedoni, edhe universitetet publike, edhe ato private e kanë statusin e njëjtë. Vetëm përparësia është universitetet publike private, sa ata regjistrojnë numrin e studentëve aq sa dojnë vet. Atë ne, domethënë, publike duhet me kalu në prej ministrisë dhe qeverisë për numrin se sa studenta duhet të regjistrohen në universitetet respektive fakultetet publike në Maqedoni. Mysafir dhe student të nderuar, ju faleminderit që ishit të pranishëm në emisionin ton. Shpresoj të kemi sqaruar shumë dilema të cilat preokupojnë arsimin sipror. Shikues të nderuar, në minutat në vijim do qëtë emisionin Forumin Rinor, i cili i dedikohet çështjes së bursave, sigurisht se për studentët të cilët synojnë bursat. Ju falemderoj për vëmendjen, njëherë falemderoj edhe Studion Form që u përkujdes për pamjen time. Deri në emisionin e radhë, bashkëmirupafshim.